Përshëndetje. Le të fluturojmë së bashku nga Stamboli drejt Adanasë. Adanaja është një qytetë 725 km larg Stambolit. Sa shumë vujtje kanë kalu shqiptarët e Turqisë? Në shumë provincat të Adanas, si dhe në shumë shatre të Adanas, kemi rënjë tona shqiptare. Fluturimi im do të jetë drejt Adanas dhe vizita ime e parë do të jetë në fshatin Qevre Tepe. E boba jam rrit jetë. E boba një kam një që atje ishte, që atje kam dhe që shme pëtë një që atje. Këto Turkia? Fshati Qevre Tepe është një nga fshatrat e Adanasë që banohet veç se nga shqiptar dhe shqiptarët në këtë fshat janë muaxhirët e ardhur në vitin 1912. Ajo që është karakteristike dhe është shumë interesante është se në këtë fshat flitet veç se gjuha shqipe dhe nuk ka asnjë banor të ndonjë race tjetër. Në fshatin Qevre Tepe, shqiptarët janë të fisëve të ndryshme. Dhe kur shqiptarët kanë emigruar në vitin 1912 dhe janë vendosur në zonat të tjera si që është Urfa, Mersini apo në vëndet të tjera, kanë pyetur se ku ka fshat shqiptarë, ku banojnë më shumë shqiptarët, kanë mësuar që fshati Qevre Tepe është një fshat që banohet vetë nga shqiptarë dhe shqiptarët edhe nga provincat të tjera, kanë udhëtuar drejt të fshati ku dhe basi kanë ardhur këto mendimin e shqiptarëve të tjerë janë vendosur në këtë fshat. Dhe të shikojmë së bashku se sa e majnë gjuën shqiptarët e Adanas, cilët fisëve i përkasin, cilat janë historitë e tyre dhe i gjithçka që ka të bëjë me shqiptarët e fshatit Qevre Tepe. Do të realizojnë qëzimet në Adana dhe në fshatit Qevre Tepe me përkrahjen e kryetarit të shoqatës kulturore shqiptare në Adana, Zotit Evren Kaja, Evren Kryeziu. Le të njemi më gjerë. Kretë prej dorës nënës, dëmatje prej dorës nënës, speci prej dorës nënës, longu prej dorës nënës, djathin e ka bo vetë, ulliti ka bo vetë. Në dhe bukë të ndo më të avonë. Ngullura, of. A të shë që kjo, ja du manë që kjo ystë të ndë. Skeje të shë të shpëmi të kjegë. A të në qëllë. Oj, na, lumë shindurët, e lërë në salëk bëja në gjemë, ja, vallahi, bu kadar bürek, beni yeye 100 kilo gideceğim İstanbul'a. Anlamış ya, az koca, veç poço böyle. Hop, kapaklı bürek. Hadi tutuyor, bak oyna bu sen. Tüm bunu ben yiyeceğim anne, değil mi? Vallahi, he, satma bunu. Oh. Hadi mi park markına ilk abone? Afrojë që i ka për e lartë pjaksa. Shpo duhe, heq. Minet laga. Ja tu im këndesh që 50 vjetë, ta shpo duhe. Ne ka da nëse. Da sa bukur për fillojnë programin, këndesh ka 50 vjetë, ta shi do pëse për më rilak. A vetë që më dohë. Mirë gjesi min që jemi të familja. Ja që të mirë, këtë që ka përësik. Ndëri kërëziut. Ne jem gërgurë. Ti e Gërgurg, a? Në kë Kryezije, është Gërgurg. Le të njofim, baca Nuri, mirë mëgjese. A jeni mirë? Në jeri jemi. Emrin e kejnë Nuri, Kryeziu e kejnë bi emnin, prej babës, djali, kryetari shëshatës kulturore, këtu nga dana Evren Kaja. Evren Kaja, Kryezije, në me. Edhe në ona emnin që është të fërë? Në gjmije Kaja. Në gjmije Kaja, ama, je Gërgure. Ha, Gërgurg. Nuk je Kryezije. Kanë bo me zonë Kryezije. Jo, s'kryqë së më bëhet kryezi, jo, jo. Qashtë të kanë thëllë, bëhem në kërë, qashtë të? Unë e Gërgurg. Gërgurg e nëjta? Gërgurg e. Pra, letë njohim pak më thellë me shqiptarët këtu në Qevre Tepe në Adana, që kanë që nga viti 1912, që mbajnë gjuhën Shqipe dhe si që shikoni, kanë edhe hajgaret, Po se që filloj në ona 50 vjeti afer meje, pëse po më rrin lartë, hajde pak më afer. Qa shtu ta pa?
Po, po... Po pse po i largoshe i bac nons? Jo, i nga plokë, sa, nga plokë. Kur keshe në rrisë, si e si lërgu? Boba fort hajgore të si dënë, ja? Edhe i ri, kur jem kënë, një tërka tërka që me përpore e më shkua. Pse e rbac? Kjo për ma të ka. Pa kryte e fërë të ka posë, kërëzia kryte e fërë të parë. Rbac, po a nuk shenë të bimë? Me shku burri për para me lon grun mrapa. E mrapa krejt shofit, për para e ke para sëve vese. Po, po, po do gripe, unë e s'kun posë që e vërse, që kë smutë jëmë kënë, pejsh i qeret, o në që akonë tërë du, 700 që qeret më ka dojtë. Po, po, po. Kjo më më ka për kohë, e kë, nuk më thënë shënë, dhe nga kërë shku... Një me qashtë të e vërtef? Kërë shku më bani që anë në hastaone, kërë më matën që qeret 700. E të kanë mua të të e më shiret me herë. Që shpa mund është më nejtë ka? A i shë akon të rëtu për... Shkullë më bërë që shë shërë e shë gëshë mësë kam që bashkë të mund ka për më aja. Qartë? Ta shofim të shi baba emnin që shë ka pas, ti e nëri. Baba emnin? Baba Isak. Isak. Baba Isakut? Osman. Baba Osmanit? Baba Osmanit Mosin. Misin i kanë të, Misin qira. Misin. Kush ka arë në Turki? Në Turkije, kush ka arë? Baba orë. Babgjyshit ka orë? Jo, babgjyshit orë me baba 3 vjeqë orë. 3 vjeqë orë baba? Në krea që të ka boj, ka orë ku bove. Në kalzoj njerë si kanarë dhe qarë di për ato si kanarë, si qarë kishin kalu në Kosovë, qarë kalzoj ishin, këtu ku kanarë, qarë kanë jetë masë të dalë të fisi në asë. Atë në Kosovë, babgjyshin bile i ri babgjyshin për e kishin këmë bërë moftarë. Ma bëjshem. Krye plak. Ani ata sërta, pa bëjshem kishë po që për bëjnë zodon, për rejhen, me stukë të thave që rejshen, ma bëjshem kërë javë kërë bëjë aty një të vëzën se ka pos, dy vladin ka pos, kështu pejnone e veç pej bobe. Emni qëshë kishë pas ata e dini? Ha? Ata emni qëshë kishë pas ata e dini? Vëllohë një unë e peta, një unë e sinan duket. Sena, po, po. Po, babi yli kër e ka po që i për rrenë, ata kanë thënë, ata sërpë kanë thënë, muftarit, kush ka alti e le të nëzirën? Qysh më të në ti pa pos alti? Ha? Puska. Ja, kush ka puska të të nëzirën? Ne që i kanë rrejë, me rëqim që shënë me stërpë, bam, a ju qëkit të. Kanë, ka shënë në qëshënë, babi yli. Ja, kështë rrua të vinë apo vinë, dhe vetëve. Apo vinë në Turkije të më shku. Të me lërën me malla me kretë. Taj, kështë sionarë. Sionarë. Masenime, babyri s'ka ditë edhe gu s'ka ditë Turqerime. Po shkuë masenime i kapru djelë të vlahovit. Merove me kretë, kretë i kapru që të në katonë. Ta në dy se e në metën stomanë, të në gjarë vjetë, kanë në të ato bacire patë, gjarë e patëja, ne? E të në ata e mërë, ata tjetët jënë vetën së tamët, edhe këta e në shkunë së tamët. Ilme ka posë. Ilmi e dhe mërë, të në edhe këta e në shkunë së tamët, atë u kapen, punun, me mobiliarjive të mëtë, të në edhe vladinja, mas meje që në kënë vladinja, unë e ushtarion kënë atyre, 7 vetën, e misini kënone, hasoni e në shkuë. E në shkuë Kosova? Në Stambal. Në shkuë? Në Stambal. E kanë përnu atje. Masa njëne e në shkuë të në përshkuë Sadiki, e shkuë Adnone, Rahmetlik, Vlove, edhe Gjëngjerë që këtu. E në shkuë. Djetë ata djetë të ogës kajtë. Edhe të gjallë jemë, edhe shmonë, këmë për shmonë të në erë. Ene, qështë të lese, pa gjyshë, dhe ke maskë që se sërtë, s'ka, në dynjetë nuk ka, matë këqenë. A të shumë këshin këtë nëse? Ishë i konë rejë në herë. Gjyshin a? Bab gjyshin ishë konë rejë me ta, se bab gjyshin konë e forë. Po s'kanë mujtë me shtrekë, të me më shumë thikë. Po ma të me më vitë. Bab gjyshin, ata vladinje që i ka posë petohë si nënë, i anorë me tërë, po që ti kanë bërë dhëmë sërpët. Bab gjyshin ka të në të më nëjetë. Këto mënejt nuk më ka pa? Më bëhë mërë për me ke rezilë të babgjyshe orë në kamë të në manisë, pejsa më vëllë në manisë orë. Në kamë, a? Jo, në kamë, jo. Orë aty me qa orë të di, pejë aty me pamë për orë, nuk kështo.
Tu do kështo ka... Aty në do kështo dorën kom... Me 4.000 dhe boba në shpinë, gjyshja... Në i kanoj edhe kom të hetë. Kajser, kom, a shkuhet... Janë që të shkru po... Po e po thomje dhe paja... O, nuk përshkojt me makinë. Mosu mërzit të rëbacë. E që ta është smi, e që ta është të vete. Sa shumë vujtje kanë kalu shqiptarët e Turqisë? Me sa dhimbje kanë hekë? Sa masakra dhe krime kanë përjetu, janë detyru të ndahen për zgjallë me gjaku, fisi, vlau, motor, aq, daj, halla, tezja, ku shvet gjithë, kanë marrë rrugën e botës, kanë hecë në mujtë të tërë, nga një qytet, nga një qytet tjetër me kongë, pa gjohë, pa ushqim, duke më ladhë, me turinat e tjerëve se më në thamë. Me turinat e tjerëve se nga histori që po shofi këtu po të regoj që si, kur njerëzit këtu kanë punuar atë tyre, kanë hedhë atë bishtat e shepëve, karabushet e shepëve që si duhen, njerëzit i kanë bledhë dhe të kanë bërë byret me to për më ushje. Po prapë kanë pas mirëqenjen, prapë kanë kalu mirë me njoni tjetërin, prapë kanë qenë të lidhë me njoni tjetërin, kanë qenë respektu. Sot për i kena gjitha, s'për këna gëzimin. Ba gjyqit të ne është kur në kajse, është kur notën, në qedër i ka hypë, vetë në komë, kërë i shka përqy një kërë me kuajla, përse, e i ka hojpë të gjithë, dy që i ka të alë në një, pa më dhajida, vizin mësim, vizin drahem. I ka hojpë? I ka hojpë, të vëllet, të vëllet, në kajtër e dikur një në nëllet, e boba në komë, më gjyshë, në boba në më. Baca u prekë shumë për para se da ke Evrejnë i këtë jali se në Evrejnë i gjithë shumë për me nga tregu se i kërkon shumë të histori të duve fërë pak me namën. Për shë për di që më fërë. Për di pak, o e di se kusha se ka pas e jemi në baba e nga baba e gjyqje. Baba e hajdare ka posen, ka dejtë baba, no në ne kom gjallë, no në marim zi je ka. Gjallë kena. A di ta shku të me Evrejnë? Po e kam pa. Mashallah, no na si me ne të ne ishte. Në gjallë më baba më e boba jam rriti e temë. E boba nja kanë një që atje ishte, që atje kanë dhe që shme pitoj që atje. Këto në Turkia? Gjarë, 50 gjarë dhe ti kanë vitë. Po këto në Turkia? Motore, atë kanë bërë dullëm. Kanë bërë dhe që ka, kështë ka po sfaj për dhe këmë... A është gjithë atje? I ka orë, taksiri ka orë dhe e është kumë. I kanë dhërën atë që i kanë një, i kanë dhërën që mështë... Mështë hajtë. Se i kam bërë zëllon këtu, muftar. E që ashtu edhe migja jam i shmërzit shumë. Se o dek babgjyë që jam edhe një vlau e ka pas, e ka dek edhe vlau e pej mërzije. Jënë me dy partë me jetem, dy vlaznive, e më boba jam me hall, një hall e këmë pas, edhe ajo tash o dek në Ramazan, para pakat në letë, ku në otit të hem o dek. E gjyshja jam o mejt me fëmidja o boba jam shumë e vëcër, o që u sara o martu. Martu gjyshja jam, o shku, edhe tre fëmi ju kanë du, me që tre mbukët. Ama migja ish dejk, migja ish dejk, pej mërzije, gjyshja mërzit të koj, 11 vjetë ama i shkon. Ama i shkon i malë, i rritë shumë, migja shumë, shumë i me që me shkon. Ama ish dejk, edhe aj pej mërzije ish dejk. Që ka dhejt boba? Që ka dhejt boba, o mërzit në leve, boba i vëcëron me të olaj, o martë uaj, o shku, o shku boba e më rritë në dhejrë të ujë, njëte, të babalëk i jene, rritë, në leve që i ka martë uaj, atë. Atë e ka martë uaj, sara ishte e ka qitë në shpëtë vetë, mëse e martë uaj, boba e ka qitë në shpëtë vetë, a da ujë boba, e që ashtë. Dere vëllës pashkoj, kama? Pashkoj ka të një gura të po dilë ka, po mërzit ka, po kohje, po kohje, se ka po që s'kohë qore, është ku të nëmë. Une sërrijatje me zërë ka vëshën e mërshë, të në kapëshën e më qëjshën atje. Do, une s'po du më nëjë të dhejke, pa dhejke. Vëth ka dhejke, ka ka dhejke ka o tje boba e. A rrihet në shpet huj, a rrihet, që në martu. E, o ku martu nuk e donë të burëja?
Po. Nuk i donte djalin, a? Jo, djalin e Kadesh, po. Mirë, ama. Baba jam s'ka dhe. Baba e nënës në Kadesh, të që më shkua. I ka ordinate, më shkua atje. Në shpit të vuj. Nuk ka dash më nejtë atje. Nuk ka dash. Dhe dalë pak se nana e baba u prekën vajtun edhe në vjeku që kesh kur i prek zemrat e të vjetërve se i kanë pilagët halat pa mbyllme. Me gjithë se kanë kalu 100 vjet nga emigrimi i stërgjyshjëve tyre, po fatkeqësisht të plagë nuk mbyllet edhe për 7 breza, edhe 100 vjet tjera kanë me jetu brez mës brezi. Foli pak me kretarin shëqatës me djalin, është djali vogël është, a? Evreni. Evreni i treti. I treti, i treti. I treti, i treti. Kene matë vogël se kjo? Pur, pur. Kene një matë vogël. E kene matë vogël, qikë pro. Po, e vërenja është edhe kretari shëqatës të, si të shikoni është mosha e re, janë brezi 3-4 të dhe e fërë shumë bukur gjuhën Shqipe. Mirë se vene, i jemi lumëtër, s'kine ardhë, më në vizitu. Na së vëdim, si kur e vërenja, më fërële si vërë. Për historike, shumë ju falja me ndroj, edhe të falja i bëj Kosovës e Shqipëris. Falja patë s'kërë. Këjtë Macedonis, edhe aty kemë akrabo. Ta në bëtë kema krabo, ku ka shqiptar, kejtë vetë falja i boj. Në këtu lumë të ri, po që kanë hek ata po kalëzojnë pleshtë, edhe na po përmalume, se shumë pas kanë hek ata pleshtë të tërë, babë gjyushat. Shumë kanë vujtë, nga gjithë anë kanë vujtë. Po. Te Evren, ke kriju shëqatën kulturore shqiptare këto, po. Në Qevrekoj. Sa vite ka që e ke kryu shëqatën? Vëllohi që 2012 fundi e kem hopër me ambasadurën e Kosovës kur kem shku, pas ta i e mordë e kem fillu e kem qirë e shëqatën. Sa që ku mujtë me zemër në komungot se këta punë me përën zbuhen, me zemër buhen, me gullëshi. Që sa vjetë përbën? 9 vjetë. 9 vjetë përbën. 9 vjetë përbën që kemë qëllë shëqatën. Tërë dikon mirë për shkujmë, sa që përmujmë, përmënujmë me hatru, me respektu të njerëzit me mdijë bashkë. Ne i vdekje më bërë, ne i smuj, ne i dorë së më bërë, pja qesëm atë në faqe. Për kalëzëm që filonë, po martuhet, filonë, o dikë. Qa është të fi lejmëru? Ka për shqiptarë të ndojqi e kudo janë në faqe, po. Ju këtu në katun, në fshatin tuj, janë gjithë shqiptarë. Gjithë. Nga, për jo kretë Kosovës, keni edhe shqiptarë të Macedonisë. Edhe të Macedonisë, po, edhe Shqipërisë janë, po, në dërtë janë. Janë dërtë janë. Kemë atë që... Jo, këtu për në qevre tepe, po, foli. Në qevre tepe... Përveç familjeve shqiptare, ka familje tjera këtë tuja? Ka, nusë e janor për jostet. Nusëja tjetër, familje tjetër. Nusëja tjetër. Jo, Kosovës e rëtë Macedonisë, e dijonë. Vetëm shqiptare janë këtë nga tunë. Vetëm shqiptare. Edhe kretë me sa pashë e folin Shqipen. Po, të gjithë. Në Kosovë, kini shenë me sa e dijonë, i kini kërëtore. Gjashtë e rëmë këtë. Po, kur jeni lidhë me gjakun të ujnë Kosovë? Kur jeni me rrume ta? Pej që më lejë, di dojtë, vinë, shkërënë. Preshen lejtë. Në Kosovë, në Ferizaj, në Sojevje të ujnë dojtë. Po, se ka lejtë? Edhe në qindra, të ujnë, sylle e kanë bëjemën. Sylle e kanë bëjemën, po. A dherë vënë një doje pa të më posë, ka dikë, ato e në gjithë, shavënë. Sa biti, dhe sa dhe më bobo. Bashë diollë doje se ka posë babë gjyshje. Po, në bashkë djollë dojes. Këtu, në Adana, Adanaja është një qytet i largët nga zemre e Stambolle, pra nga zemre të uqis nga Stambolle, rrët në 1000 km. Këtu, në Adana, në cilat zona, në cilat fshatra, apo vende kena shqiptarë? Këtu kemi në Qevretepe. Po, kjo Qevretepe kemë, e me katunë të, po edhe një fshatë, gjysa, bashkënak gjysa është shqiptarë. Kush është e fshatë, që shqivet? Këtë njeri kanë thënë shefke, t'i që ta qekojnë në lygje. Në lygje ka, po. Edhe atë jetë ndë shqiptarë. Gjysë për gjysë shqiptarë bështarë. Gjysë për gjysë, po. Atë fort nuk dinë shqipë, për ka që dinë pleshtë, ka që dinë shqipë. Ka që dinë shqipë. Pra si qikoni të kemi një hapsirë të madhe me shqiptarë, po është të ka mundur që në një rrugë të arrimë gjithë,
do të kisha dëshirë të më jepin mundësia më tepër, sigur patjetër sikur qeveria e Kosovës ose Shqipërisë ose televizionet të jepin për krahin e tyre për këto rrugë, do bëja më shumë kërkime, por mundësitë ka që kam, faleminderit për evrenin që po më marr mysafir nga disa ditë në shtëpinë e tyre. Dhe po kalon punë dhe gjithçka dhe po më ndihmon se thotë është detyra ime se jam kryetar shishate, jam shqiptar, duhet bëj diçka dhe po mundohemi të kapim disa rrënjë familjare, të kapim disa rrënjë shqiptare, djebila së bashkuam edhe një gjatë këto që kishte vite që s'kishte folë me kushrin e vetë në Kosovë dhe lotë të malit në prekën gjilve. E vrenë përveç që ke edhe në dërt jollë, pra në katër rrugë, atje cilat shqiptar gjinden? Atë Kolicka. Kolicka. Gërgur, në nëstem... Pra ka shqiptar të Kosovë? Ka shqiptar të Kosovë? Edhe Planaliko, odi... Ato jenë fise. Pra shqiptar të Kosovës? Edhe Shqipnisko, Qamërisko... Të Qamëriska... I Kastri... I Gjirëkosrës ke... Të Gjirëkosrës... A i hollën e vete pak, po së mujtë e më taku se... Plak e smut... Po, plak e smut... I korëve në ke... Pa tjetër ku ka më këto? Në qaka tunës dhe në qarë venës, në Adana ka më Shqipëra? Në Adana shumë ka... Në Adana ka... Ma shumë ka pektujt, se pektujt ka ndorë, ka në shku... Ka në shku atje... E për punë, jon i jon... Ka më... Qkurova, a ka Shqiptar? Qkurova pilot... Pilot Shqiptar është, ha? Sejhan, a ka Shqiptar? Sejhan, Qkurova... Ma shumë ti në qatë trut ka më Sejhan... Si qysh është gjenjone qender, këtu i qindre ju... Edhe Sejhane shumë i madhë, dy herë maj madhë për Gjehane të është taj, Sejhane. Qëkurova i dyti është, i dyti pjesë, edhe sare qamë ka, edhe jene e një aty familja jënë që pidi jënë, po që zdi ka, që në kërë këmë taku hele. Pra që në shikon kemi shumë shqiptarë, po ju qitë kanë trashëgu historinë se kanë qenë dhimbjet, ka qenë emigrim i detyrushëm ku një pjesë e njerëzve, nga lufta për mbi jetes dhe duke mos tash që tja të rëshegojnë fëmijëve të tyre ato dhimbje të mëdha që kanë kaluar që mos jarën mos e ngjeshin në mendje mos ju shenjë me ato dhimbje një pjesë nuk e kanë të reguar dhe një pjesë nuk i din rëjët e veta ti ke shku në Kosovë 6 herë jam shku sa vjeç ke qenë kërë e shku për herë të parë? Here por në 2009 që një më shku. 2009? Me Gjorgjën tem një më shku se një programo kërë në TV 21 që në kemë pasë. Po, kështë e 28 vjeqë, a? Po, jo 28 vjeqë që më kërë. Po. Here por një më shku në Shqipëri, jo në. Shqipëni. Që kërkove në Shqipëri? Në vjetin 2000 një më shku për më studiu. Me studiu? Për dentist. Për dentist kë shku? Po, po. Po si jo përzi atjere socializme... Shqipar ka qenë Shqipëria në atë ka? E, mi gja tha, s'moj më të lënë ta i rijëm kënë po 20 vjeqë, s'po ma do zemra më të lënë vetëm këtu ta. Se kem po ta të shumë, ka posë shumë, ata ketëm 200 kra, po në gdejshti se... Ishte gjenja rumuj dhe kishte frika, po kërë ke shku në Kosovë, a ke gjetë në një farefis në një akraba që nuk e ke ditë se e ke akraba? Vënoj, këti në gjishëm, se ku jem shku në gandollë, kënë më lirë, këti në shpi 20 veta, që më tëna, 30 vetë, këti në shpi. Se që dhe në ditë, shkojshëm të një akrabo, o më lirë, si në këti akrabo të tëna ta parafisët të në dojtë. Me sa di, edhe të gjithë ato që po vinë për Kosovë, shoftë konsuj, ose kush do shoftë, keni bo një shpi të male këto, jeni non kardeshlar, pra non vlezër. Non vlezër. Shpi me saj oda, me 20 oda e keni, nuk për e di, dhe për i prisin gjithë misafirë. Kë ke marrë këto, kush ka ardhë dhe ka netë misafirë në shpitale për Kosovë? Valoj për i Kosovës dojtë. Përveç dojtë? Dojtë e akrabot janore. Janore dhe deputitat. Kush ka ardhë, pra ato më fuj mu kush ka ardhë, se dojtë dhëtë vinë, halat dhëtë vinë, ato nuk Avni Spahiju, ambasador, Bekim Sejdu, ma i pare Bekim Sejdu e në ka orë. I bojt fojda, të dyve, edhe konsulu si Raj Morina. E na i ka qenë ka arve ka vizitu kërre? Genti Gazele, ka orë. I ke pas gjithë ambasador të konsulto. Po ti ke shku, po baba nuk ka shku në janë kësë? Jo, hiqë. S'ke shku jo, baba? Asni janë e janë? Neve s'më nga qërë me shku. Nuk po e qërë, po hikin vetë rinia, po baba... Këtë janë shku veç e nga dy se në shku e. A po kishe qef me shku me pa kësë? Po nuk kumë pas qef me shku, po edhe që më rrëse... Kant. Nga shëqire të kanë tre dhe kant, të kanë tre gjishtat. Dhe që dhe ka martu djallin. Po?
Tim kum kalabalık mı doğursun? Yastım zat zat. Po, unë se kum diqë pasaportën pak përpora që me ndjetë, se kum pos kishtë atë... Operacio pa të batere. Ta naj... Kanë tregishtë nga shisheri. Ta naj... Unë se kum diqë e kësha ndjetë me shtokë. Me shtokë kum pos që me shku me po vatonin e bagjyshit. Po, dhe në... Vanën ku ka jetu bagjyshe. Po t'ja kishe pas qëtë me shkojnë anë? Se që kanë burë, po... Njërë të shkuën, këtë rria të shkuën, mami... Ta kraboja për dojnë këto... I lo... Pa njëtë në sajtë e këtë, për ma bëvinë mu. Gjënë e përëtë nënën, pepru më sëllën, se kush po vjen, po duhet me... Mi vëti, shka me ne në kamë. Pa, kur vjen nëna gjithëja, i hapë flinë atën. Nuk mundet e se ka një bosajdi, i e bosajdi qartë të bëj, thot, e krejt në kamë, në krejt e di, se si i prejt nëna. Gjyshe e me ko dy të zoka, djelë të tizës, një një është doja jënë, edhe i bobe sa kraboja. I tizës gjyshe së tëmë, djohë lë është e ko Mustafa Ramadane, bjene. Edhe pe bobe sa krabo, edhe pe nanës. Po, po. Gjyshe e me ko, djelë tezës. A ju kujtojt në i gjatë tjetër prej atyne dë vjetërve qarë kishin jetu e qarë kishin kalzo? Qarë kishin hek, se kesh kanë hek shumë. Se kur ishin në balkon të bom habet me tërë shumë gjana, po të vishin men, po në i kalzo ishe. Ta shte boj haran, a? Si qiri, e ka gjohet bobe, si qiri. Qka i re pivin, bab, ma, po. Zëtë vjerra e jam, ma spore këtë nona nërisa Tolli, sefta, që i shorë sefta i shle vjera. Maj pare fmi që kanë hinë këto, gjyshe jemë. Gjyshe, vjera. I pare fmi në këto, në? Maj pare fmi, në, shle vjera. Jënë orë në kondisë këto, kërë dhe në fmi, nëna i shle masë pore. Nëna, qështë e kishë pas emni? Hajri. Hajrije. Hajrije e kujt i shkane, bija kujt i shkane? Zahë popovës, popovija. Popova, e zahë popovës. Në unë e vetë në fise, ka posa. Në unë e vetë në fise, doa bare zahë popova. Dhe Hajrija, pra nona, jota, a konë fëmija i parë që ka vjenë këtë fshatë. Në qa viti, mahet me një minë e shirë sa? I shkane varë lëkëllë, boba i dhe ti. Pasën e kishkë? Pasën e kishkane. Ama këta s'kishin posta janë ardhënja pej atit, pej dhe në shetët. Kishtë të nënë kushe merë këtë këqen për bogën. E ka kalzun, televizën ka kalzun gjyshe e ma ta. Aje, o s'jelo, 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 pëse kërë ka një babjyshe për djallë. Hajrin, aje batër këtë balë këtë këtë babjyshe për povet. E ka dhënë. Ama... Baba ka punu, kësmet e ka pos. 13.000 mi këqyrë, me një punë, po për recepti punën. Babgjyshin se ka lënë, babgjyshin që kanë hitë, që i ka bojtë në shpinë. Asë ta babgjyshin që ka bojtë këtë shpijë, se ke baba mund është me këtë tëtë. Shpërzina, a me ka këqyrë baba. Ato e këqyrëke, ja bëdhe këqojnë, ato dëhonën. Si e ka dan gjo me të pra, qa ka dashaj e ka pa mirë? Je pa të ndohë që ta ty i partë me gazë. Me blendë. Ja ka blendë e këtu të malë. Më të poke, tërgjët. Kure ka po këta groqë për hitin me zjerëme, ja ka blendë baba një dvësër tëpë. Pa bëjqë me marë kofë e qaj e natën. Pa bëjqë natën që ke. E këto gjeni ka dyshën, i ka kujtu bëllë babgjyshe, ja ka dyshën typin e ma dhe gëzë gjokin me të qa qyshe ka bërë mirë dëvëtërët, tret më dheje. Që jenë a i goza që ta shene, i ka kujtu, jelim babgjyshe, me mërej keqohet, kështu, në gjak e din, të pazan, me që të keqohet dhe, ma kujtu ishe më hitë babgjyshe, Ishte i sërë, ta? S'ka në mujtë të minë me dhe? Babgjyshe, vaja, o me koni minë, në ka kujtu neve që jem kalabalat, po shkullë që me shkëmë veshëm qëto, ka të në bojnë e ase, kërëm shekë e më dhe, osë më ngoshë. Këtë të të qënë, a? Basë, po shofë që të mrapa i fotografit nove, e vërën, a mund të marim bashkë i fotografit?
Çünkü dayarı yiyeceğiz çünkü. Çünkü dayarı yiyeceğiz, çünkü dayarı yiyeceğiz. Babcı yüksü yemiştir. Dayarı yiyeceğiz, may fundi kadık. Ha. Recep Bahti, Bahti yeri diyor ya, ki. Palyon kurdu. Hatta ne olmaya kavuşur. Kökün pek podvoric mi? Ahmet'e kapağız, Ahmet. Ahmet podvoric, ha? Ahmet podvoric, deri. Ahmet doya ki. Çünkü deri yiyeceğiz, ama çünkü medverdana. Çünkü deri yiyeceğiz, çünkü. Akrabaya, ha? Çünkü bürbatoz, may pare pey Kosovo'vas, ata njerëzit janë. Janë të parë që kanë armë mimina që janë të mojë atanë. Kjo foto, kur kanë shku në bankë në gjeha, në qender, shëqëshushit ke filmi, bu që bërë më ngri kretë, e bashkë, i kanë dollë krahë shëqëshushit. Zërat bankë, zërat bankë. I të shtetit bankës, shtetit kanë shku, qashtu jënë kënë pa do, shëqëshushin për e shu. Zhduve emna t'ja dim, po zhduve s'pja dim se edhe është njipat e vetë nuk po mujnë me adit emnat. Në do pidim, deri dikon, po do s'po mujnë me dit. Këto po shkron që, po e shofën shkres, Çukurova, Mirrabë, Çevretepe, Çevretepe është katuni uj, pra Çevretepe kjojo, 1890, 1912, pra jash janë efsaneler, të paharuarit, jetojnë të paharuarit, pra kanë thonë këto. Kosova da në bashkëlejan shejtlik maratonu. Pra, është gara që ka filluar nga Kosova për të bërë dëshmorë. Allaha jemin e të mishë gençlere. Janë të rinjë që janë betuar në emër të Zotit. Nerede në blu? Daha jolla çikmadan başlarına kana yakmış. Hala pa fillu rrugën e tyre, ato atyri kanë ndjek kënan bi kokë. Kosova'nın kahraman göçmen kuşları. Gazi yani, Mustafa Kemal atamızın özünden. Yani bit e Mustafa Kemal Atatürk'ü që nuk janë danga rruga e ti. Yani zoç të kurbetit, diyem që shqiptar. Yedi düvele ve işgalci güçlere karşı koymaya geldik. Pra, bunlar isimleri nedir? Kush janë emrat e këtyne, kën ifnin nga këto zotnisi janë të si emrë këmën? Kush është babgjushi? Osman Goçka, kanë thërë. Po, tjetër? Tjetër, qëky Gjemail, Gjemail Shkupe, që bëjnë gjë, Rifat Jashari kjo është, gjogja i gjyshës tem është. Qaj dhe gjyshët tem pika, në resë. Rëza, Rëzoja, Rëza Popova. Rëfë Rëza Gjeltekini kanë thënë, këta bëjmë në titri kanë posë, po vlazni. Po, pra se qikoni, këto kemi fotografi në shqiptarve të parë që kanë ardhë, po edhe më të mbra, po është bërë dhe ko fotografi, po janë të vjetrit, dhe i kanë simbolizuar duke i mbledhën këtë fotografi të gjithë. Pra se që pa me dhe nga fotografia, e keni ruajtur fotografin e të parëve që kanë ardhë këtu, kjo është një punë shumë e madhe. Se fotografia është një regjistrim, pra është firmit kalumes, të ashtu e mrapa firma janë incizimet që bëjnë, janë shkresat që bëjnë, edhe puna që e vreni bë, si ka kriju këtë shushat, edhe mundohet që t'hape dhe kurs në gjuhës Shqipe. Po në kom qef. Qef këja? Kom qef, mësë me hup, traditën gjuhën mësë me hup. Gjuhë është kërësë. Mu asimilu atyre mas neve, pas taj, pas neve. Ka më thunë shqiptarion, po gjuhën s'ka me ditë. Shqip s'ka me ditë, po nuk ditë e gjuhën nuk kupto asë gjo. Gjuhë është kryesorja për me mësu, me shkryt, me ledzu, me të rashëgu historinë. Se për nërështë do të tregojmë ato që arë në gjojmë. Po kur ledzojmë edhe shkryjmë, do të tregojmë ato që e mësojmë vetë. Edhe ti do me që edhe kushrinë, nipin, me që unë shkollë në Shqipnia. Nipin shkollë do të qoj kismet për në Shqipni. E kalon këtë histori, këtë traditat në e kalon. I mere vesha i mere, po më kujës për kujës. Tumëna, tumëna, po. Se i kem një bisedim me ato. Sa unë do më shku, më kënu më atjetë. Pikëshyrëm i shala kësmet, o. I shala. Po, falë, ndërëm gjithashtu edhe ambasadorin e popullit, që
ka edhe dy ditë që na shoqëron Fatima Ngjaku, i cili në këtë çështje, sidomos për shqiptarët e Adanas, bën një veprim të ri të madhe, e hedh dorën kudo dhe ndihmon kudo që ka nevojë, pa pas asnjë interes dhe gjithashtu gjithçka që bën kur nuk e sjellin gojë se bën ato. Pra kemi nevojë për njerëz të tillë të dijshëm që studiojnë, të kenë vetdijen, dhe të lojnë breza që do të vinë të ushqejnë me gjuhën shqipe, të ushqejnë me historinë shqiptare edhe me ndjenjen e atë dashurisë. Bac, nuk po qenë Kosovë këta i herë? A s'ke pas në e bishtë mshise? Ta s'po më qenë, ja. A s'ke në e bishtë mshise, në e bishtë lapate? Me i kre? Nuk ke në e bishtë lapate? Në bishtë të dhe të me rrej. Po kujtume. Po kujtume. Ja, unë edhe në shkosh, ha? Me e morë bastunin, me i kre? Më në rrej. Unë edhe më... Kom qërë. Unë kom që bërku peq, unë e shkosha me dronë, me kërë. Me makinë, po kom që? Ashtu, kur kom që më zme bu rahat, se dojt kanat e kjerë. Ma vashtë, ashtu më thu, se dojt më një, i më zi... Ta mande? I nëmën. Ja, i nëmën, po s'ki me bërë. Ki, më shma po s'ta mëmë. Vinjisë kë obazë. Ti po thunë Kosovë, ke dajet e tuj me shkuet... Si ka bo, por që ta po fëllë... Mos me i bo rehatsis, pra mos me i dhonë shqetsim. Unë kam ardhe kam nejti javë këti, po të bëjë shqetsim, ma. Jo, se po me do ashtu, pra. Ti orë me dronë. Vallaj me dronë. Vishet, rishi, jo, këto të mashtë të mqesh prej katunin, katun tjetër, me të harme, me të pime, me fjetë, me qadomi do t'i marë. Se s'kam për të vra. Unë më shkujtë. Shumë mirë o bërë dhe i në ta në shtisë me ty. Shumë mirë o bërë. I në njëftë me ty, shumë mirë o bërë. Në më shkujtë se më ronë menë që të bjenë ty, janë për të bëjë rahatë. Jo, qatë tash në ty. E mos të njëllat atë Kosovë se i thu, po vion atje me kërë, e s'po du me lonë njeri me i futën siklet, mos të njëllin se preken zemër. Unë në në tonë kur vojla që në në tonë që vëtë, si shpit vete, koma në ekë. A që mi selamë Kosovë? Kosovë selamë? Kredve. T'folla, kredve, shqiptarve. Kredve selamë, gjithve shqiptarve. Kredve shqiptarve, gjithë mundë, si të vesh, që të venën e ki. Zotit të është në të vëmër gjatë të shalva, e gjithë mjërë të familje. Unë e që kënë më kësë mi jami. Si që i ka jam, unë e qikë, s'kom si që i ka jam, ja orë. Unë e që i ka jam, ja orë, këtë si që i ka jam. Qatë do të sot, në ashtu si, qatë jetë, qakë jetë, qatë e hona bashkë. Se ko, të linë soni ko, vjen, edhe piqëdhuhet, edhe ti, kjo bile për dhe të shpohan kur gjëve. Qatë në gjinë? Po valaj, u s'kam rëtmaru du të pësia bjurek se bënon në kurdit, se s'kam gume i qohë. Ramish, ka dit që jam këtu në qevre tepi në Adana, është herë e parë që vi, Adana e është një qyteti largët në Anadolë të Turqis, por një vani mrekulushëm ku kudo kemi rënë shqiptare, kudo kemi gjuën shqipe, si shikoni në këtë fshat të gjithë shqiptare të folin shqipen dhe familjet janë mikëprit se kanë traditat shqiptare, kanë zemrën e shqiptare të pastër, dhe është trashëgimia që babgjyshët e tyre, që së të gjyshërit e tyre kanë lënë këtu në Turqi, që kudo që shkojmë, kudo që hedhim hapat, kudo që themi jemi shqiptar, ne në hapin derën, në hapin zemrën dhe në respektojnë Turqit, sepse emrin e pastër e kanë lënë së të gjyshërit e tyre, e kanë lënë nana dhe gjyshët e tyre me punën e ndershme që kanë bërë, me fjallën, me besën, me mikëpritjen, me gjithë virtytat e mira shqiptare. Pra, vazhdojmë i qizimet edhe sot e nesër në qevre tepe dhe shpresoj që në një rrug tjetër, në një qizim tjetër të vi edhe të vëjdhe një qizimet tjera të katë fatmiri që nga ngellë. Falem deri shumë. Në gjarli, ka të shpiti. Falem deri që ja orë dhe. E bëjmë e dorë? Falem deri. Miru pafshim, falim derit shumë. Qofshim me shëndet, gjithë mirat. Miru pafshim, bat.
të thirrshin nan, e pas shumë të mirë është negativë.